Mirë, është momenti që diskutojmë pak me Ermand Mertenikën, inxhinier biomjekësor, ekspert IT, mirë se vjen. Ermand dhe Miron Çako, teolog, është gjithashtu në studio, mirë se vjen. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që Elon Musk në fakt na shokon me deklaratën e tij. Ka shkaktuar përsëri një debat duke thënë se robotët humanoid do të tejkalojnë njerëzit më pak se 20 vita. Kompania e tij po ndihmon për ta mundësuar këtë gjë dhe duke folur në forumin e investimeve të ardhshme të Arabisë Saudite, Musk parashikoi që një robot i aftë për të kryer çdo punë mund të kushtojë nga 20.000 deri në 25.000 dollar. Tesla ka bërë hapa të rëndësishme në këtë drejtim në serinë e saj të robotëve humanoid Optimus, të cilët pritet të prodhohen masivisht në vitin 2026. Deri në këtë vit, Musk synon të ketë disa mira njësi aktive në fabrikat e Teslës, që mund të jenë produkti më i madh i kompanisë, i cili do të punësojë vlerën e saj në 25 trilion dollar. Jemi gati? Dhe me zi po e pret 2026 të nëzblesh robotin e parë, Ermand? Shiko, ajo që mendoj Flori është që kjo nuk është e çuditshme, se nga ky Elon Musk ne qa spresim. Në sensin, do më thëmë, përderisa ky po investon në tek politika e Trumpit, të gjërat e tjera, disim duken mua, më duken çudira që i nxjerrë dhe i realizon. Duke para syve ato çipet e famshme që nxori, që zgjodhi puna, apo mitra artificiale që doli, apo edhe ky sistemi robotik që mund bëj transplantin e fytyrës edhe Elon Musk është fantastik, më pëlqen. Domethënë ajo do kemi një teolog më humanoid. Elon Musk human, po do kemi një teolog humanoid. Patjetër, nuk e përjashtoj. Pra do kemi nesër pas nesër unë me këtë që po bën Elon, me këtë që po bën Elon Musku. Po. Domethënë se ky është dhe inxhinier, është shumë vizionar. Me këtë që po bën Elon Musku, unë do mund çuditem, mbas shumë vitesh mund takoj një njerëz, edhe ky njerëz mund të më duket si robot, mund të jetë robot. Optimus Çako. Çfarë do të quajnë? Me një gjithë sistem robotik avancuar. Do mëjesh nga puna, shoh. Jo, jo, pse nga puna mo? Jo, ka drejtë inteligjenca artificiale, po riskon. Po riskon. Po nga puna. Kjo do vinë fillim dhe ka ardhur. Është gjë që po ndodh. Si do ta bëj unë, thuaj? Ti shiko veten tënde, po ne çik më vonë. Është gjë që po ndodh, domethënë unë mendoj shumë racionale këtë pjesë, zhvillimi i teknologjisë, inteligjenca artificiale, robotikës. Si do ta bëjmë? Po e vënë në risk. Mendojnë që robotët do shkojnë kish? Kjo është i pyetje që çfarë duhet robotit kisha? Njëroni mund t'i japim më mirë përgjigje kësaj, është një pyetje Miron. Që është vështirë. Po, unë do ta nis me kartën e drejtave të njerëzit, si vlerësohet njeriu. Njeriu ka vlerë dhe dinjitet unik të pazëvendësueshëm. Për jellojnë, ne i deklarojmë mbrojtjen dhe i shërbejmë pas një diskriminim qenies njerëzore dhe drejtave të tij prej çdo deduksioni dhe shndrimi objektiv të tij në send. Domethënë, do të ketë të drejta robotësh? Ma dëgjoj po, pra. Po po, patjetër mendoj. Çfarë po bëjmë ne vetë tash? Se sa i thonë edhe një budolla një gurë në lum, edhe gjithë shkojmë nga pas. Ai nuk është budolla, ai është një inxhinier që mund ta fusë në mendje vizionar. Ai mund të ketë shumë para, po mendje nuk ka shumë. Sepse një mendje, shiko, jo, flasim një mendje që është në kundër njerëzimit, nuk është një mendje. Ka shumë pasur shumë mendje të intelektuale, por që nuk ka qenë të urtë, kanë qenë të djallëzuar, sepse i ka dhënë njerëzimit negativitet. Problemi është, nëse ne do ta shikojmë njeriu si send, atëherë ne me njeriu mund të bëjmë çdo lloj eksperimenti dhe mund të kemi edhe këto shpërthime të Leon Mes. Musk që thotë që do bëjmë 10 bilion futbollist fare Elon Musk. Elon Musk. Po pse do bëjmë 10 bilion, do bëjmë 10 bilion, 10 bilion robot. Po ku do shkojnë njerëzit tash? Sepse do bashkëtojmë me robotët. Jo, jo. Po 10 bilion, ne sa jemi? Ne jemi 8 miliardë jemi? Po pse duhet të jetë, pse duhet të jetë djallëzore kjo kur shkenca po evolon? Ja, po ja ta tregojmë se konceptet, ky po nxjerr robotët që të jenë dobin ton. Sepse ai e bën këtë që të uli dinjitetin njerëzor, pra neve po dalim ose të na suportoj neve, të sepse dalim të pa përdorshëm, atë do filloj konkurenca dhe mbi të gjitha këta duan, këta që kanë shumë para, mendojnë se janë zotin tokë dhe tani këta janë qenie aliene, ne na shikojnë kështu thjesht për eksperiment. E di çfarë mendoj unë. Si kavje dhe duan na zëvendësojnë me robot. Miron, unë do të kundërshtoj këtu vetëm për diçka. E di pse? E kam këtu ke kjo pjesë. Inteligjenca artificiale, sistemet robotike, teknologjia zhvillohet që të jetë në shërbimin tonë. Është aspekt beneficiar, është shumë madhor. Që do thotë ti, po? Unë, Flori, X, në industri, kur ne pikërisht pra funksionojmë, ose në korporata apo kompani ndryshme, produktiviteti është shumë i madhë.
dhe si mund temi, domethënë, është diçka shumë avantazh. Sot jetojmë në botë kapitaliste ku fokusi kryesor është tek produktiviteti, është tek përfitimet. Njeriu në kompani të ndryshme mund të ketë staf të madh punojësish dhe produktiviteti më vonë mund të jetë i ulët. Sot ke staf të ulët punojësish mbi të mbi kualifikuar dhe produktiviteti dalin, është madhor. Ku shkojnë gjithë ta njerëz sot? Një nga problemet sociale që ka njerëzimi është papunësia. Është edhe sa i defekt, unë e kuptoj. Nëse njerëzit do dalin pa punë, atë çfarë do të hanë? Elon Musk e ka deklaruar që njerëzit nuk do punojnë, por që do nuk pyet fare më për njerëz, ai shikon si shi për njerëzit apo. Dhe ai thotë njerëzit më krijojnë probleme sepse njerëzit kanë logjik, njerëzit më kundërshtojnë. Unë dua qenie robotike që të bëj me ta çfarë duash. Shtyp sustën, edhe ngridorën, edhe bëj çfarë duash. Krijimi i këtyre robotëve tash është kryesisht ka fokus për këto punët e rënda që do bëj edhe një ushtrim me robot. Patjetër. Edhe ai e ka bërë ushtrim se kanë dhënë ato makina Tesla blinduar që mirë këtë që po bëjnë humanoid, pra, që një robotike, po po bëjnë edhe njerëz hibrid, makineri, edhe njeri. Ne na, na kujtohet, shumë bukur, na kujtohet ai filmi Terminator, me atë Arnold Schwarzenegger, a Flori, ka qenë në vërtet është Terminatorin atë kohë, si dhe ka patur, nuk mund të kuptoj që ishte njeri, apo robot, vetëm është hibridizimi. Në qovë se du t'i lejmë këta njerëz, ka përcen gjithë gardet etike, atëre nesër pas nesër edhe ti dhe unë do kemi probleme. Si e ndalon ti? O, si e ndalon? Si e ndalon, sepse e parë njëherë duhet kuptojmë kush është qenia njerëzore. Nëse ne vim që qenia njerëzore thjesht është send, mbaroi puna. Atë do trajtojmë si send. Unë e përdor këtë, jo të më përdori. Pra, nëse roboti do të përdori, dhe pse duhet bëhet, unë kam thënë deri tjetër. Në të vërtetë, me çfarë? Se roboti duhet bëhet humanoid. Pse e përdor Mironi apo e përdor celularin Mironin? Po kjo është e logjikshme. Mironi përdor celularin. Po shumë bukur. Po mos kishte celular Mironi, si do çonte emailet, do i çonte akoma. Pra Mironi përdor celularin Mironi. Në kohën e Shqiponjës apo në kohën e Zogut që do çonte një le. E përdor Google-i inteligjenca apo Mironi? Inteligjenca artificiale, se këto gjitha përfshihen këtë teknologji. Inteligjenca artificiale sot edhe në vazhdim do menaxhohet nga ne, inteligjenca natyrale. Ekziston zero shans që inteligjenca artificiale të na dominoj. Si mund ta dominoj? Dhe diku e kemi e kuptojmë, domethënë me subkonsciencë, edhe konsciencë plot, që dominimi konsiderohet pikërisht pra në mënyrë indirekte. Pa. Që do thotë, punët bën më shpejt nga inteligjenca artificiale. Sa i defekti është largimi i njerëzve nga puna ose reduktimi i numrit punojësve. Në aspektin social, jemi bërë introvert. Unë edhe telefoni, Mironi dhe tableti, Flori dhe laptopi, Mandi dhe serveri, ndërkohë që ne po e humbim atë aspektin, domethënë socializimin. Në sensin që ka qenë një lloj bote më ndryshe, por që inteligjenca artificiale, teknologjia, robotët, humanoidët e çdo gjë tjetër janë shumë beneficiare. Peshojnë më shumë, domethënë 90% tek profitanca. Është në dobin tonë, na zgjidh shumë punë. Por mua unë këtë shikoj jo kaq eroz sa e shpjegoni juve, pa vashë benefitet. Ne flasim në konceptin e përgjithshëm, por që ne nuk kemi kundërshkencës. Po kur shkenca kontrollon me numrin e robotëve? Si? Rrëzohet feja me numrin e robotëve. Lidhje ka feja me numrin e robotëve. Feja ka këtë që thotë që njeriu s'ka njerëz që të shkojnë dhe feja thotë këtë që njeriu është një tjetër qenie, pra nuk është qenie send ose kafsh ose objekt, është një qenie njerëzore që është unike, e krijuar sipas ikonës Perëndis dhe është kurora e krijimit. Dhe me qenie njerëzore nuk mund bëjmë eksperimente. Nuk mund ta ndryshojmë sepse nuk jemi ne të vetë krijuar ose nga bota aliene e cila ka bërë eksperimente diçka tjetër, por jemi të krijuar nga një krijues. Dhe nëse ne dalim jashtë gardeve të këtij krijuesi, ne po bëjmë krim kundër njerëzimit. Prandaj, unë këtë deklaratë të këtij zotërisë i shoh krim kundër njerëzimit që nesër do ketë një pak shumë të madh. Jo. Dhe nëse ne do të lëmë këtë ushtri robotike të na kontrollojnë, nëse do janë robotët të na kontrollojnë, sepse këta robotë, po si mund ta kontrollojnë robotin? Po ja si nuk e besoj nga elitat. Këta elita kërkojnë ushtrinë e tyre. Ushtria e tyre robotike që ti bindet atyre dhe kjo elitë kërkon që njerëzimin, ta kontrollojë dhe thotë, ky lloj njerëzimi që është do të haj, do të pi, po jo vetëm do të haj dhe do të pi, po ky dhe ka ndërgjegje, po ky dhe ka z, ky dhe kundërshton. Ç'më duhet ky? Hajde krijojmë një numër robot 10 bilion thotë ai. 10 bilion, e mendoj çfarë. Po mirë, mirë, sa të keq që ka se në shpinë ti do kesh një humanoid. Ta njerëzit ti ndihmoj punën që bën ti. Siç ishte në kampet e përqendrimit,
t'i heqim qafe, edhe të krijojmë një elitën që jetojmë të mira vjet me disa robot. Jo, kam një pyetje. Kam një pyetje të çuditshme, por që vetë domethënë e kuptosh më së miri. Jam dakord deri diku me ty, sa ashtu është. Po deri se ke ka se në shtëpinë tënde, apo në shtëpinë time, apo në shtëpinë e Florit, ti je një robot humanoid që të bëj. Jo, ka të keqe, sepse roboti me bull me pamjen humanoide më konkurron mua. Se gruaja juaj apo gruaja ime do të bëjë robotin ndërkohë që i lëm robotin humanoid. Një kuti aty, po pse duhet ta bësh me këmbë me duar dhe si njerëj, më valla? Se duhet humbur marrëdhënie njerëzore natyrale me juve, dhe të kemi një robot në pamjen tuaj. Kjo, jo pra jo. Jo, është çështje komerciale, sepse kjo konkurrencë e njeriu. Pra e bëjmë humanoid robotin të konkurrojë njeriu. Që nesër njeriu do të konkurrojë. Po të konkurrojë, po si pra? Derisa ai vjen në pamjen tënde, e bën që të konkurrojë ty. Dhe derisa pasaj po të jetë me rrota, të konkuron ty. Jo, s'm konkuron se duket makinë. Po po ta bëj si njëri konkurrent. Po se të dukja e ke. Po patjetër jo, ti çfarë vizioni është? Po çrën si ka dukja, rën si ka fest. Po di disa çu çuditshme që bësh le të marrim. Jo, jo, deri diku un jam një qartë. Po prit dëgjoj. Kjo pjesë unë kundërshtoj. Nëse ne kemi kirurg profesionist shumë të mirë që bën një kirurgji shumë po një neurokirurgji. Dhe supozojmë që se kishte dalur dhe një lajm i famshëm që Kina kishte krijuar spital AI me 14 robot. Tani ne mund ta krahasojmë një robot humanoid kirurg. Ska sohet, sepse roboti gjithmonë merr ri instruksionet, merr komandat nga ne, që do thot është në dobin dhe nuk dominon. Që do thot, ne që jemi inteligjencë natyrale, truri jon i famshëm, okay, që i krijoi. Ne që jemi këtu. Bravo. Krijon të operohesh nga një robot AI. Shikon, nëse ai është një robot i programuar për të bërë një ndërhyrje kirurgjikale. Endërthurur, patjetër. Po nëse është vetëm në dorë të robotit jo, sepse është një makinë që mund të lajthisë. Dhe nuk ka ndërgjegje, shiko. Kur e krijoi Zoti njeriu, ë, sepse ne shikojmë nga ana teologjike, rrezikoi, unë ja kam thënë herë tjetër, se krijoi një qenie që mund t'i kundërshtojë Zotit. Por kur vetë njeriu ka ligj, ka ndërgjegje, okay, ka penalitete, prap okay degradon. Po një robot që thjesht ka një paketë elektronike, ç'a mund ndodhi me atë? Shiko, ajo që unë do të them, juve si inxhinier, pra ti thua po era bateria aty. Jo vetëm bateria, po shkalloja roboti, jo era bateria, bateria po era shumë mirë. Nuk i bie se ato janë me sisteme sigurie të larta. Kur ai vetë zhvillohet, sepse kemi tani zhvillimet e robotit që vetë ajo kompjuteri ka ato vetë zhvillimet, duhet të thoni ju më sa nga ana shkencore, domethënë dhe aty mund dalë jashtë limiteve. Sa t'ja heqësh ti prizën, të ka heqë kokën ai ty. Që do thotë, do me thënë Mironi që ta përmbledhë në një farë mënyre, është në dakord që një kirurgji të realizohet me anë të një po të realizohet me anë të një sistemi të kombinuar. Ne pra ti jemi njeriu ai që kontrollon gjithçka, jo t'ja lëm gjitha robotit pastaj. Pikërisht, ndonjëherë duhet t'ja lësh robotit sa gjëra që nuk janë shumë riskoze, po, sepse siç i kemi parë robotet industriale në automobile. Nëse ka më shumë, tani pyetja qëndron, nëse do të ketë më shumë robot se sa njerëz, në fund të ditës cili është qëllimi? Me atë që ta thash unë, po jo. Është aspekti beneficiar. Pra sepse ti thua, okay, do të kemi robotë të cilët do të na shërbejnë për punën tona. Dakord, po. Ti dua unë tre robotë në shtëpi. Është aspekti vetëm një robot punë. Po një do ta kesh grua, një do ta kesh roje, një do ta kesh shofer. Koncepti Elon Muskut e ka është edhe ja ta përkthejmë konceptin Elon Muskut, domethënë është vizionar, prandaj po thoja unë. Është i çmendur që sistemet robotike jo vetëm të kesh robot humanoid, por sisteme robotike. Se duhet jenë më shumë se ne. Duhet jenë më shumë sepse sjellin më shumë profitancë se ne. Do të pra mund të jenë dhe ushtri thua. Po patjetër më që janë ushtri, po pse për çfarë bëhet? Sot ke dhe drone me robot janë ato. Ke sistem robotik në formë. Ku ka luftë sot? Ku ka trimëri sot? Po. Ka një zhvillim, as ka fare. Një sus edhe vrit prit ça duash. Teknologji. Lufta më përpara kishte dhe dinjitet, vëlla. Zihesh i njerëzit luftonin. Po lufton ta e fiton. Po mirë, më pak të merrte jetën me dinjitet. Sot merret jeta. Po sot s'ka dinjitet fare, më sot vetëm susta të robotike, domethënë. A kuptoni ku po shkojmë? Dakord jam. Ne po shkojmë, ne po ulim dinjitetin njerëzor fare. Dhe kjo është një rrezik shumë i dinjitet, po ajo që un po mendoj Miron është që sot jemi domethënë në një botë ku teknologjia po zhvillohet. Ka limit edhe ajo. Ka limite, thot Mironi, një botë që teknologjia po zhvillohet. Qenie e pazëvendësueshme. Dhe në aspekt beneficiar. A do kemi më mrekulli në robot? Si mrekulli të robotëve? Po. Shiko, roboti nuk bën mrekulli. Pasi ne kishim robot, kishim mrekulli. Po njeriu nuk bën mrekulli nga vetvetja, bën nga bashkëpunimi me krijuesin. Po pra. Robotët nuk besojnë te krijuesi. Robotët besojnë tek ai që i krijoi, te njeriu. Po, ata do robotët nuk besojnë kaj, përsëri. Po si mund të kemi një prift robot? Njeriu nuk është vetëm një makinë.
Njeriu është një qenie emocionale. Se e bëjnë bashkë me emocione. Po, po s'ish pra dojti falsitet. Po mirë pra, s'do ndodh atëherë thua. Kur? Nuk do ndodh okay. Se nuk e lejon as Zoti, dhe as logjika, dhe as dëshira e mirë. Faleminderit shumë që ishe. Erman, faleminderit shumë. Ne e bëm këtë bisedë në fakt, një deklaratë e Elon Musk, e cila duket se do të sjellë një ndryshim, ndoshta apo edhe ndonjëherë ngacmon ai me deklaratat e tij për robotët humanoid. E mbyllim programin për ditën e sotme, në fakt ka pasur shumë ngjyra që nga ngjyra aktualiteti deri tek aktualiteti digital. Pas pak Mirela Milori do të vi me edicionin qendror, vazhdoni qendrorin në Euronews Albania.